Jam me Mimoza Hysën. Mi keshën time dhe një kohësish bashkëpunëtore, përkthyse, autore, shkrimtare. Moza, si është të përkthesh Magrisin? Si të ka përcesh një det? Si të futesh në pak në oqean, se kësa ere ka kaluar nga deti mes dhe këtu në oqean, në Argentinë, Patagoni. Që libri është tonë shumë. Vështirësi, po është dhe kënaqësi, me siguri një kënaqësi e madhe. Është vështirësi, natyrisht, por dhe një kënaqësi e jashtëzakonshme. Mua më jep qetësi përkthimi i Magrisit, sepse ka një mendim të sistemuar, ka gjetje të jashtëzakonshme, të cilat rrallë i gjenë në shkrimtarë, dhe natyrisht i gjenë në shkrimtarë të vërtet në shkrimtarë. Dhe sigurisht udhëtimi. Njihet që udhëtimi është një nga pikat më interesante të Magrisit, si që është për shumë ke Danubi dhe në libra të tjerë, kulturat e ndryshme, po që nuk i jep si një, si thuash, unë e njoh si një reportazh, për kundrazi, Magris bën një letërsi të vërtet artistike. Atëherë, i jep si një zbulues. Si një zbulues. Ai zbulon të gjitha ato toka të njohura tashmë, ai zbulon përmes njerëzve, përmes kulturave. Në këtë rast kemi Enrikon Moza. Enriku, personazhi kryesor i një tjetër deti, është bashkohës i një prej filozofëve më të njohur të Triestes, Carlo Michelstaeter, i cili vdiq në 1910, vdiq në moshën 20 vjeçare. Vdiq shumë i ri dhe la një vepër të jashtëzakonshme. La një vepër e cila u mbrojt si tem diplome e ti dhe u fut pastaj në filozofi të studioj në të gjitha degët. Sepse ka një thelbë të rëndësishëm për kuptimin e jetës. Vepra e tij quhet La persuasione e la retorica, është e vështirë që në këtë të përkthyer, sepse mund të përkthehet bindja dhe retorika, por në fakt unë kam përkthyer përmbushja dhe retorika. Por një arsye shumë veçantë. Gana përmbushja. Por një arsye shumë veçantë, sepse bindja sipas këtij filozofi Carlos dhe sipas librit të Magrisit, sepse në thelb është pikërisht kjo bindje, është të jetuarit e çastit, të jetuarit e jetës në të tashme. Pra mos jemi sklav as i të shkuarës, dhe as i të ta, as i i të nesërme. Por fat të keq, duam s'duam ne, ne jemi si që përshkruan si një pesh e varur në një litar që do të shkoj në fund. Dhe fundi është vdekja, pra ne presim gjithmonë të nesërmen. Presim. Dhe çfarë propozon Magrisin me këtë? Presim të nesërmen për çdo lloj gjëje ne bëjmë plane. Plane të cilat na janë të gjithmonë të kushtëzuara nga jeta që ne bëjmë, nga kjo retorika e jetës. Retorika e jetës që bëjmë plane për të ardhmen, bëjmë plane se si do të dukemi, si do të shkruajmë, si do të paraqitemi diku, si bëjmë, presim analizat e mjekut, presim të ardhmen e fëmijëve dhe në fakt nuk arrim dot të jetojmë momentin, çastin, ditën dhe plotësinë e gjithçkaje në të tashme, ose jemi rob të gjithë kujtimeve tona të një jete të kaluar. Dhe ky është thelbi i këtij libri. Është thelbi. Dhe Enriku këtë përpiqet të bëjë. Ikën nga vendi i tij, që dhe mos e tregojmë, mos e s'na e lexojnë pasaj. Gjithë ideja është që Magrisi e pra është tim, po ka një të veçantë. Magris ka një gjë të veçantë që ti nuk është si ata autorët e tjerë që ti e di pak a shumë se çfarë do ndodhi fundit të që si do vi fundi. Përkundrazi, ti e lexon dhe vazhdimisht zbulon. Pa e ditur pasaj se si do mbaroj. Natyrisht ti udhton me historia. Ti udhton me personazhin, udhton edhe në hapësirë sepse ai shpërngulet, prandaj është një tjetër det, shkon në një tjetër hapësirë, një tjetër detra dhe njëkohësisht shkon për të gjetur, për të jetuar të tashmen. Por pikpyetja e madhe është që është e pamundur që ti të jetosh në plotësi të tashmen tënde. Dhe Enriku këtë zbulon personazhin apo na zbulon Magrisin? Natyrisht Magrisi përmes personazhit sjell këtë dështim të vetë që ka vetë jeta jonë, që është e pamundur të jetë e plotë. Pra Enriku dështon apo mos e tregon? Se në njëherë në për libra një dështim është një mësim më i madh se sa një fund i lumtur, ë? Ky është një udhtim që të mëson shumë gjëra. Magrisi përmes udhtimit të personazhit të mëson shumë gjëra. Por një personazh i ditur si Enriku, i cili do të jetojë në botën e tij të letrave dhe të filozofisë,
Kur kthehet në mes të luftës së dytë botërore ka një pasazh të jashtëzakonshëm, sepse gabimisht e fusin në gur. Dhe ai nuk di të mbrohet, nuk di të vë duar përpara fytyrës. Kur i gjuajn, sepse ai kur në jetën e tij nuk ka pasur kontakt. Është një pasazh shumë shumë i bukur, shumë rënqetës. Kontakt fizik dhe të kuptoj që ti ndaj dhunës së madhe që të shtrohet, ti duhet të vetë mbrohesh. Dhe në këtë rast e gjithë filozofia nuk të shërben, e gjithë dija nuk të shërben. Dhe pasazhet të tilla ka e gjithë libri, ashtu siç ka një mesazh shumë të rëndësishëm, që në jetë nuk duhet të hapesh shumë. Nuk duhet të jesh i përqendruar, ëh? Të jesh i përqendruar, të jesh thelb. Dhe ta jetosh jetën, pak a shumë bën paralelizma me Budën, pra ta jetosh jetën duke i prerë krahët e gjithë kënaqësive që ti kërkon me çmos dhe për to ti sakrifikon gjithë jetën për t'i pasur. Po duket një çik kështu që po të presim krahët, duket një mesazh kështu që pse t'ia presim krahët kënaqësive, ëndrave. Në fakt nuk është kjo. Jo, nuk është kjo. Është në teksti, është komplet gjë tjetër. Në teksti është i tillë që ti për të arritur me domosdoshmëri të qenurit i pasur, për të arritur me domosdoshmëri të kesh gjëra të tepërta në jetën tënde, ti sa pra, jo me çdo kush, po. Gjithmonë në jetën tënde nuk e ke kënaqësi. Dhe nuk kupton të tash me të. Të bëhesh i pasur, po ta lësh spontanisht, në fundit kyrsh me sa. Jeta të jetohet ashtu siç vjen dhe ti edhe në thjeshtësinë e jetës dhe në formën tënde të jetuarit ti mund të gjesh kënaqësi brenda vetes. Pra kjo është bindja, pra. Kjo është përmbushje. Atëherë unë mendoj që ne tha mesazhin sepse historinë ngjarje do ta lexojnë vetë lexuesit, por është një mesazh me të vërtetë i jashtëzakonshëm që të përqendrohemi te momenti dhe të ndjejmë gjithë kënaqësinë e momentit. Faleminderit Moza. Faleminderit. Për kujdesin për librin. Faleminderit shumë.